Ambasadori Gjerman në Shqipëri, Peter Zingraf, është prejur se shpreson së shpejti të nisin bisedimet për antarësimin e Shqipëris në bashkimin e Europian. Gjithashtu, ai është prejur që projekte të tila si që është dhe landfili i Maliqit, qojnë në arritjen e standardeve të nevojshme për antarësimin. Po si pas ti, puna me madhe duhet të realizohet në nivel lokal. Nga ana tjetër, ambasadori nuk bëri asnjë koment lidhur me shpalljen e ish kryeministrit Sali Berisha non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Le të themi që unë shpresoj që pikërisht bisedimet e antarësimit të fillojnë dhe të nisin sa më shpejt që jetë mundur. Ky projekt i këtushëm bën edhe një herë të qartë faktin që i tërë ky proces është diçka që kërkon vërtet mjaft punë, bashkëpunimin e të gjithë aktorëve të përfshirë, duke nënkuptuar këtu pra jo vetëm Tiranën, por edhe komunat, pra faktorin lokal dhe projekte të cilla sikundër ky sotmi çojnë të gjitha në këtë drejtim, në arritjen e standardeve evropiane. Vet ekspertët gjykojnë që për sa i përket së standardeve të një vendi me ato të bashkimit evropian, 2/3 e punës të duhet që të realizohet në nivel lokal dhe vetëm 1/3 realizohet në nivel qendror. Për këtë arsye, varet shumë nga ajo çka zhvillohet dhe realizohet edhe nga komunat. Qeveria federale pra ka thënë në mënyrë të përsëritur që kushtet për nisjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë janë plotësuar tani më, po të njëjtin gjë konfirmoi edhe Komisioni i Bashkimit Evropian. Unë personalisht jam optimist pikërisht për çelën e këtyre negociatave. Gjithashtu, Zingraf bëri me di se vizita e tij në bashkinë e Maliqit ishte në kuadër të javëve të Evropës dhe kishte për qëllim vizita në projekte të suksesshme. Pra, unë ndodhem sot këtu në fakt jo për të hapur diçka apo për të qenë diçka, por thjesht për të parë, për të vizituar një projekt mjaft të suksesshëm. Si projekt ky u çel të them të drejtën përpara 3 vite 3 vitesh e gjysëm në praninë e paraardhëse sime, sikundër edhe të kryeministrit. Ky është një projekt i cili u kushtohet në fakt qytetarëve, por jo vetëm atyre, është në mbrojtjet mjedisit, sikundër edhe në të mirë të turizmit të këtij rajoni mjaft të mirë, i cili gjendet mes liçenësh të mrekullueshme dhe malesh të mrekullueshme. Ne Gjermania pra në bashkëpunim me Zvicrën, por edhe me vendet e Bashkimit Evropian, do të angazhohemi në një projekt të përbashkët, për të cilin pikërisht ky projekt i këtushëm do të jetë një shembull mjaft i mirë. Gjithashtu ambasadori pa dhe nga afër pikturat e realizuara nga nxënës të shkollave të bashkisë Maliq, pikturat e cilat në fokus të tyre kishin mbrojtjen e mjedisit.